Pasi heshti për 2 muaj duke mohuar përfshirje në grabitin e 3.2 milion dollarve, ish komando Dition Memlika ka ndryshuar mendim dhe ka vendosur të tregoj shokët. Në këtë mënyrë ish ushtaraku ka fituar statusin e dëshmitarit e drejtësisë në dosjen e Rinasit, çështje për të cilën ka marrë gjithashtu statusin e të penduarit, edhe i arrestuarit tjetër Admir Çerpja. Me dy të penduar në dosjen e 3.2 milion dollarve, një pjesë e papërfillshme e të cilave u gjetë groposur në tenxhere, prokurorët po tentojnë të faktojnë rolin e secilit prej 7 dyshuarve në grup. Por ish komando Memlika për grabitin e Rinasit ka pohuar se e kishin angazhuar si informator, së bashku me të dyshuarin tjetër Fation Gjuliu, për të sinjalizuar transportin e valutës, sa po të dilnin nga banka. Aktualisht për këtë grup janë në kërkim edhe dy personat të tjerë, të konsideruar me role kryesore në grup, shtetasit Admir Murataj dhe Klement Çala. Dhe ndërsa Prokuroria e Krimeve të Rënda po përpiqet të zbarë se çfarë grabitje të tjera janë realizuar nga grupi, Prokuroria e Tiranës e mbylli dosjen dhe dërgoi si të pandehur në gjykat 6 policë privat, të cilët do të gjykohen për shpërdorim detyre.